për vyllin e kryptimit të festës së Pashkëve dhe jo vetëm, në amfiteatrin e qendrës së kulturës në Ulqin, ansambli I këngëve dhe valëve Shqiponja nga Malësia, së bashku me grupin të rinjve Bijte Shestanit dhanë një program të pasur kulturartistik. Organizatori I këtyre veprimtarive Dom Gabrieli në përshëndetjen e rastit falenderoi ansamblin Shqiponja dhe grupin e të rinjve Bijte Shestanit për entuziazmin e treguar jo vetëm kësaj radhe. Ansamblin Shqiponja që ashtu e sjell të rikthyr dritë në prezantim që I ka mungu skenës, që I ka mungu traditës për arsye se kohët fundit moderniteti e ka demelu edhe artistin edhe këngëtarin duke përdor teknologji të ndryshme, ndërsa agronim ansamblin po I kthehet origjinës të dash me shfaq një reale pa angazhimin që jep në skenë, gjithçka që është num, valle, këngë, lojnë, zamë, është banë drejt për drejt njërë direkte vetëm e vetëm për me knaqë synin edhe veshin e spektatorit. Agronë faleminderit. Kemi falenderuar edhe trandafilat e shëndetërisës. Janë këto vajzat, shestanesha, djemë të cilët janë bashku, së bashku edhe Shestanin, edhe Malësin për me ekzue, për me nëru edhe Ulqinin. Të I shpresu që e të I besu se edhe kjo është vetëm një fillim I një rrugtimi gjatë I cili na pret këtë vend. U pëlqyen dhe dorë trokiten, këngët dhe valët tradicionale të Malësisë Madhe, por edhe koreografi të kompozuara mbi bazat e traditës folklorike. Thank you.
Do të jetë tepër e pak në kjo se nalën a vetëm këto dhe përshëndetin a këto për arsye se një sofer, si gjithmonë, një sofer me të natë mirat, është afru për gjithë ju, e naturisht kena më unë një keshë kjo se se cili për jush nuk ka me marë një pjesë ushqimi, aqë sa i takot, edhe me tregu bujarin e këti veni, sepse buke krype zemër po, por me festën e bashkëve, kena arsye me ugzu, kena arsye me ushqy mirë, e kena arsye me festu mirë. Për shumë të gjithëve, duke mos i lanë harres edhe miqët që në ka nëru prej Tirane, e më mërmenja që edhe ne si ulqin, e kena dhanë sot një provim mirë, për do një shfaqje një të ardhmen në kryqytetin e Shqipërisë, në Tirana, apo edhe në festivalin e famshëm Gjirokastrës.